Păi, pe zici ca cot. Edhe sincerisht, ja futa cot. Mora një person në shkodrë është një ore, një farë Nexhu Shabani, e pes klas shkollë ka. E thash, po ja prezentoj deputet dhe si intelektual shquar, piktor, artist i popullit. Qa po thonë? Çfarë thanë deputet? Po diqeni vetë prej videoprojekcionit. Dekord jam me piktorin e shquar, unë e kam marrë vesh piktori, do me thonë, do ekziboj e këtu në Shqipëri dhe unë në rastin më të parë të shkoj. Edhe artistë të tjilë, si që është Nexhu Shabani, po është një, do me thonë, është një ndër vlerat e artistit dhe e kulturë shqiptare, dhe për të nuk diskutohet. Unë jam i bindur që zoti Nexhu Shabani do të të arrijë qëllimit, por nuk do të thotë që Nexhu Shabani nuk mund t'a djegësh në Shqipëri. Që do të thotë që një vlerë e tillë kombëtare do të respektohet në të gjitha trevat ku ai jap ekspozita. Mendoj se piktori i madh Nexhu Shabani do gjej ekspozita të tillë. Nuk kam djegur, por kam dëgjuar këtë pikton. Unë jam i mendimit se ai është një nga figurat më të mëdha të artit shqiptar. Ai është një nga figurat më të mëdha të artit shqiptar.